Teoremat mbi drejtat paralele dhe teoremat mbi drejtat paralele me një plan. Teorema 1. Nëse një plan pret njërën nga dy drejtat paralele të dhëna, atëherë ai pret edhe drejtën tjetër. Kemi të dhënë drejtën D1 dhe drejtën D2 që janë paralele. Plani alfa pret drejtën D1 në pikën A, do vërtetojmë që plani alfa pret edhe drejtën D2, pra ekziston një pikë B, ku plani alfa e pret drejtën D2 në pikën B. Drejtëza D1 dhe D2 shtrihen në një plan beta. Plani alfa dhe plani beta kanë një pikë të përbashkët A, do të thotë që këta dy plane priten sipas një drejtëze D. Drejtëza D shtrihet bashkë me drejtëza D1 dhe D2 në planin beta. Do të thotë që kur dy drejtëza janë paralele, çdo drejtës që pret të parën, pret edhe të dytën. Pra, drejtëza D pret drejtëzën D1, sjell që drejtëza D pret edhe drejtëzën D2 në një pikë B. Por pika B ndodhet në drejtëzën D2, ndodhet në planin beta, po pika B ndodhet edhe në planin alfa, sepse drejtëza D ndodhet në prerjen e planit alfa me planin beta. Plani alfa pra e preu drejtëzën D2 në pikën B. Kur dy drejtëza janë paralele, çdo plan që pret të parën, pret edhe të dytën. Teorema e dytë. Nëse dy drejtëza janë paralele me një drejtës të tretë, atëherë ato janë paralele ndërmjet tyre. Këtu do kemi parasysh teoremën që është në plan, në planimetrin, pra gjeometrin në plan, në një pikë jashtë një drejtëse, hiqet një drejtës paralele me drejtësën e dhënë dhe vetëm një. Po drejtëza dhe pika përcaktojnë një plan, prandaj ne këtë teoremë e marrim të gatshme këtu. Teorema, pra kemi dy drejtëza paralele me një të tretë. Drejtëza A është paralele me drejtëzën B. Drejtëza B është paralele me drejtëzën C. Do vërtetojmë që drejtëza A është paralele me drejtëzën C. Për të vërtetuar që dy drejtëza janë paralele, duhet të vërtetojmë dy kondita, që nuk kanë asnjë pikë të përbashkët dhe shtrihen në një plan. Drejtëza A dhe drejtëza C, sikur të kishin një pikë të përbashkët, supozojmë që kanë një pikë të përbashkët, atëherë nga kjo pikë do ishin hequr dy drejtëza A dhe C paralele me drejtëzën B. Nga një pikë thamë ne hiqet një paralele dhe vetëm një. Të vërtetojmë që drejtëza A dhe drejtëza C shtrihen në një plan, marrim një pikë E në drejtën C. Dhe supozojmë se këto dy drejtëza nuk shtrihen në një plan. Plani pra pret drejtën C. Po plani po preu drejtën C, do presi dhe drejtën A që është paralele me T. Do të presi dhe drejtën B paralele me T. Po drejtëza B me drejtën C janë paralele, nuk e pret, pra këto shtrihen në një plan. Shtrihen në një plan, nuk kanë asnjë pikë të përbashkët, atëherë janë paralele. Ushtrim me zbatimi. Në hapësirë jepen dy drejtëza paralele të dalluara A dhe B. Kemi dy drejtëza A dhe B. Në përpikën e çfarëdoshme C, jashtë A-s dhe B-s, ndërtohen drejtëzat A1 paralele me A-n dhe B1 paralele me B-n. Vërtetoni që drejtëzat A1 dhe B1 puthiten. Do kemi parasysh teoremat mbi drejtëzat paralele. Drejtëza A1 është paralele me drejtëzën A. A1 paralele me drejtëzën A. Drejtëza A paralele me drejtëzën B. Sjell që A1-shi
paralele me drejtën B. Po kemi dhe B1-shin paralele me drejtën B, pra nga një pik janë hequr dy drejtëza paralele me drejtën B. Gjë që s'ka mundësi, sjell që A1-shi puthitet me B1-shin. Drejtëza paralele me një plan. Drejtëza kur s'ka asnjë pikë të përbashkët me planin, quhet paralele me planin. Teorema 1. Nëse një drejtës është paralele me një drejtës të një plani, atëherë ajo është paralele me vetë planin. Kemi të dhënë drejtëzën B, që është paralele me një drejtës A që shtrihet në planin alfa. Do vërtetojmë që drejtëza B është paralele me planin alfa. Supozojmë të kundërtën, që plani alfa e pret drejtëzën B, po preu drejtëzën B, ai do presit e drejtëzën A, gjë që s'ka mundësi, sepse drejtëza A shtrihet në planin alfa. Pra, këto teorema janë thjesht arsyetime logjike dhe duhet ti mësojmë, sepse stërviteni për të bërë dhe ushtrimet dhe për të bërë veprime logjike me mend. Teorema 2. Nëse një drejtës është paralele me një plan të dhënë dhe një plan i cili përmban këtë drejtës pret planin e dhënë, atëherë drejtëza e ndërprerjes është paralele me drejtësën e dhënë. Të dhënat janë: drejtëza B është paralele me planin alfa. Nga drejtëza B hiqet plani beta që e pret planin alfa sipas drejtësës A. Të vërtetojmë që drejtëza B është paralele me drejtësën A. Këto dy drejtëza shtrihen në një plan. Prandaj, për të vërtetuar që këto janë paralele, mjafton të vërtetojmë që këto s'kan asnjë pikë të përbashkët. Supozojmë të kundërt, që këto dy drejtëza kanë një pikë të përbashkët C. Pika C do jetë edhe në drejtëzën B, edhe në drejtëzën A, rrjedhimisht në planin alfa. Do të thotë që drejtëza B ka një pikë të përbashkët me planin alfa, por ne thamë që drejtëza B është paralele me planin alfa, bie poshtë supozimi që bëjmë ne që drejtëza B me drejtëzën A kanë një pikë të përbashkët dhe ngelen që këto shtrihen në një plan, nuk kanë asnjë pikë të përbashkët, janë paralele. Teorema 3. Nëse një drejtës e dhënë është paralele me një plan të dhënë dhe në për një pikë çfarëdo të planit ndërtohet një drejtës paralele me drejtësën e dhënë, atëherë drejtëza e ndërtuar ndodhet në planin e dhënë. Të shikojmë të dhënat. Kemi drejtësën B paralele me planin alfa. Pika A ndodhet në planin alfa. Nga pika A hiqet drejtëza A. Nga pika A hiqet drejtëza A paralele me drejtësën B. Të vërtetojmë që drejtëza A shtrihet në planin alfa. Si e hoqëm drejtësën A? E hoqëm paralele me drejtësën B. Në qoftë se plani alfa do priste drejtësën A, ai do priste dhe paralelen e tij drejtësën B. Po drejtëza B është paralele me planin e dhënë alfa, nuk e pret pra këtë drejtësën A. Drejtëza A shtrihet në planin alfa. Drejtëza A është e vetme. Po të supozojmë që ekziston një drejtës tjetër A1 që kalon nga pika A, që është paralele me drejtësën B, do të thotë që nga një pikë me që drejtëza B dhe pika A tani caktojnë një plan, nga kjo pikë janë hequr dy drejtëza paralele me drejtësën B, gjë që s'është e vërtet, pra drejtëza A është e vetme. Nëse një drejtës është paralele me dy plane që priten, atëherë ajo është paralele
me vetë drejtën e ndërprerjes së këtyre planeve. Kemi planet alfa dhe beta, priten sipas drejtës C. Drejtëza D1 është paralel me planin alfa dhe paralel me planin beta. Do vërtetojmë që drejtëza D është paralele me drejtën C. Nga një pikë e drejtës C, që është pikë e përbashkët e alfës dhe e betës, heqim një drejtës D1 paralele me drejtën D. Kjo drejtës do shtrihet në planin alfa. Nga pika C, heqim një drejtës D2 që shtrihet në planin beta paralele me drejtën D. Por në bazë të teoremës që kemi më lart, me që drejtëza D është paralel me alfën, paralel me betën, kjo drejtës do shtrihet dhe në planin alfa dhe në planin beta, gjë që është drejtëza C. Drejtëza D1 përputhet me drejtën D2, përputhet me drejtën C. Pra në bazë të teoremës së lartë, drejtëza e hequr nga plani alfa paralele me D do shtrihet planin alfa. Paralele me D që është paralele me betën do shtrihet në planin beta, këto dy drejtëza puthiten.